Pra, janë duke provoku, mirë po janë nën kontroll. Unë jam shumë i qetë që çfarë ndodh tani është një çështje që do të kontrollohet shumë mirë. Edhe nga Greqia nuk besoj që t'i vinë ndonjë lëvizje? Ja, grekët nuk munden, a kupton? Grekët janë shumë sot grekët janë urtë sepse as Evropën nuk i kanë me vete, nuk i kanë as Amerikën me vete. Gjonat janë ndryshe sot. Për Evropën, për krejt Evropën janë ndryshe. Madje edhe për popullin shqiptar, edhe për kombin shqiptar janë ndryshe. Edhe ne personalisht do ta ndjesha veten si komb, nëse flas domethënë për kombin tim, do ta ndjesha veten i kërcënuar nga administrata Trump, e cila mund të çesi nesër për pak lek, kupton? Se nuk e ka hiç problem, kupton? Kështu që tash gjithë shtetet europiane, domosdoshmë kontinentit ton, janë gjithë në tension. Secila ul kokën, çopi çfarë si mund të ruhet vetë, domethënë. Që s'ka as Greqia, as kusht tjetër nuk ka mundësi t'i bëj në këto momente nuk ka mundësi të sulmoj Turqinë. Edhe diçka ju lutem, Turqia jashtë kufive, lëvizjet e Erdoganit, por edhe ajo që po ndodh me Trumpin, me botën muslimane, 300 milion muslimanët që ne kemi diskutuar më parë. Amerika mund t'i dalin kundër, pra si do veproj Trump kryesori është Gaza. Për këto skenare që ka hedhur, jo do t'i largoj. Nuk do të ndodhi kjo, nuk besoj se ndodh largimi. Shive, do t'i lejë gjithë me një anë, ka bërë një artikull, pikërisht një shkrim vetëm për këtë çështje, raportet e Amerikës me lindjen e mesme. Edhe është në Facebook, do ta çoj ndoshta ta lexosh. Ideja po është, unë do t'i lejë gjithë ato argumentet që kam marrë që kam hedhur aty në atë artikull, që pse duhet të jetë në muslimanët e kështu me radhë, do t'i hedh gjithë me janë krejt. Tash do të them vetëm diçka. E them se ndodhi që me dëshirën e Trump edhe me ndihmën e Trump, Gaza u boshatis. Dakor? U boshatis fare krejt. U vran sa u vran, u masakrun sa u masakrun, tjerë shkuan refugjat kënej, tjerë tani matan. Bukur. Çfarë do ndodhi më brapa? A mendon se do ta gëzoj? Domethënë Trumpi mendon këtë. A mendon se do të jetë njëjtë situata? Përkundrazi, Trumpi e din shumë mirë që do të ketë pastaj 2 miliard musliman, të cilët do ta ndjejnë veten të fyer dhe të dëshpëruar që këta ja morën diçka që ishte e tyrja edhe që është derdh gjak muslimanët. Pra, në këtë aspekt Trumpi bën llogarit. Nëse unë do ta bëj këtë, nëse ai ishte thjesht për momentin ishte një farë matje pulsje ajo deklarata e Trumpit. Mirë, po nëse do të bëhet realisht kjo, Trumpi i bin që ka humbur përfundimisht botën islame. Dhe nëse ka humbur botën islame, dhe kemi folur më parë, Trumpi ka humbur ndaj Kinës. Është kryme kjo. Mirë, po në rastin konkret Trump është duke luajtur ndryshe. Trumpi masi e hodhi poshtë fjalën vetëm tha që unë doja të bëhet diçka me konsensus dhe gjëra me radhë. Trumpi sot po lun në mënyrë krejt tjetër, madje po i del kundër Netanyahu. Madje shumë shpejt do të shohim që do të kemi marrëveshje inshallah, domethënë do të ketë një armëpushim tjetër. Dhe Trumpi nuk ka më kohë të merret me Netanyahu dhe pallavrat e kriminalit të Netanyahu. O vllai dashur, atij ju kanë bërë 2 oferta të mëdha. 1 trilion dollar nga Arabia Saudite dhe 1.4 trilion dollar nga Emiratet, të cilat ai mezi për t'i marrë. Mirë, po për t'i marrë ato duhet që të ketë paqe. S'mund t'i marrë dot ku ka luftë. Më kupton? Se po të ketë luftë, çfarë do ndodhi? Nga do t'i marrë, nga do të lëvizin anijet e Amerikës. Okej, nuk lëvizin fare në detin e Adenit, nuk lëvizin fare, por ngushticën e Hormuzit që kanë ata në Gjirin Persik, për shembull, ajo do të bllokohej. Po bllokuar ajo Amerika ngordh, vdes. S'ka më jetë, kupton, për Amerikën dhe jo vetëm për Amerikën. Nëse Babul Aden ose Babul Mandeb, që quhet ndryshe, që kanë bllokuar Hutët, dëmton Izraelin dhe Europën, Amerika vetëm 3% e tregtisë amerikane shkon në Babul Mandeb, këtu, në detin e Kuq. Ama gjithë tregtia tjetër e Amerikës që është ose ku është nafta dhe ku merret dollari, petrodollari amerikan, është në Gjirin Persik. E nëse bëhet luftë në Gjirin Persik, nëse bëhet luftë ndaj Iranit
ose bëhet një luftë tjetër brenda në atë territor, çfarë do ndodhi? Do ndodhi që ajo pjesë do mbyllet. Nëse mbyllet ajo do mbyllet për Amerikën, jo për Kinën. A kupton, këto Amerikët e dinë shumë mirë që po mbyll, do mbyllet për ata, jo për kundërshtarët e tyre. Se po të mbyllet për gjithë është tjetër gjë, ama jo. Për shembull sot babul vende është hapur për Kinën. Po nuk është hapur për amerikanët, nuk është hapur për izraelitët, për europianët, të cilët bashkëpunojnë me Izraelin. Më kupton? Kështu që Amerika di shumë mirë që po të mos ketë paqe në lindjen e mesme, nuk mund të fitojë asgjë gjë në lindjen e mesme. Domthonë gjithçka që mendon se do ta marrë, do ta humbi. Edhe unë këtë mendoj që kështu do të shkojë puna. Domthonë ndoshta për 1 vit, 2 vjet do të shohim që shumë gjëra do ndryshojnë. Me vërtet do ndryshojë harta e lindjes mesme. Po më që ka vënë ndryshuar harta dhe nuk do të ketë as Izrael më aty. Unë mendoj që kemi thënë më përpara që nuk do të ketë. Po, mendoj që jo. Domethënë 2028 do të jetë fundi përfundimtar i Izraelit si shtet. Kështu e shoh.